Sigur, ishte një mesh që mendoj që u luftu nga të dy ekipet, pavarësisht se terreni nuk ishte ashtu si duhet. Një derbi klasik merita një terren shumë më të mirë dhe një stadium shumë më të mirë, po për fatin e këtë stadiumi Lërbërit është në fazën e mjellet se fushës dhe kënqidu dhe kjo ne që të bonin në stadium jashtë. Faktikisht i kërku me Tiranës për të bërë një rotacion të neqes të lëshin në stadiumi Dinamo, pasaj sezonin tjede të lëshin në Shkodër, por nuk pranunin, nuk e di arsyn, ishin justifikim se ata do mjellin fushën, por nuk e di sa të sakë janë këtë gjohë. Gjithsesi, mendoj që ishte një neshe luftume, ishte një neshe hapur, në që shpesh në neshe klasike. Sigurisht që minuta fundit ishte shumë bjekse për golin që pësume. Mund të them që pavarësisht se luje që mirë, rezultati mungoj dhe kërë të ishka përtoar keq. Unë e kam thane në një emision djetë që kam pak në si të mirë thellë dhe lidhe me arbitrimin, sepse ne sot kemi bëhe.